Ju vet dikush, i kujt është lokali? Ju i thoni, i shefit. E kush është shefi? Ju i thoni, a valla na nuk dina kurgjë, na veç punëtori. A u kuptum? A? Ta me thonë, po, qërem, ju kallzu drejt, nuk ju vet kurkush i kujt është lokali se njerëzve nuk po ju intereson atë që kanë shpejt vet, e po ju intereson tash to i ku na është ky ven. Po, veç po kom qef me ja thonë qëto sene, se është dita e parë, a din që mos me pas mas nej probleme me më thonë, jo valla s'na ke thonë, jo valla s'na ke kallzu. A është e qartë? Po. Ashtë pra vunda bazirgu. Hajde. Okej. Ah, që pyes unë juve. Cila është me shkapurdhit, ka komt, cila ka durt? Ma qka? Ma e shpurdhit, ma e gjallë ka komt, ma e gjallë ka durt. O zotni, hala veshtë s'mu kanë qelë, hala kafe s'kom pi, ma kish ti me ardhë këto hala pas dritë. A ka mundësi me fol ma kadale? E para, unë jam tip energjik. Unë e qështu bi, qështu quna. Unë mas pari i thom njerit, mirë mëngjes, tani i hapi sytë edhe këshyri ku na i kum thënë. Që ka mirë. E dyta, me pas konë unë e zotni, isha konë këkër shpinës të shpia, labradorit të malpi gishtin e komës, po jo unë një qunë garsonierë me qera, ha? Se unë jam argati punës. Unë e punoj. Okej, shef. E treta, nuk du më më thirë shef. Se nesër mas nesër vjen këtu dikush e thënë qyre kë pronari i lokalit, edhe apo tu më ju kallzu diçka. Unë këtu nuk jam pronar, unë jam këtu veç punëtor, argat, si ju. Edhe nuk po du me marrë vesh njerëz i ku na lokali, se jo nesër mas nesër, jo nepotizëm, jo korrupsion, jo la konflikt interesi, të kemi të qartë. Edhe nuk po du me ju kallzu as juve, i ku na është lokali, se llaf mas llafi, bjen fjala në vesh të huj, vjen shteti krap, edhe të na i mshel kejt dy goja këto ren. Po unë po du me ju vet juve. A? Cila është me e mirë ka kom, cila është ka durt. A kuptum? E pse po na pyet o shef? Pse bre po më thu shef, në onën një qipsha dhe të kallzova. Qyre, cila është për kamariere, cila është për banakiere? Valla unë në banak se pritoj me ecë dhe fort pritoj me pas punë me falë. Kështu se te pjo me ron e ti tremi myshteri. Mane, hajtë shumë mirë, ec krejna, dil, dil, dil. Okej. Banak është shumë, shumë thjesht. Veç vjen këtu, e ki aparatin e kafës, i ki këtu sene poshtë, që qa ka? Edhe unë po du mu kanë banakiere. Ah, shumë mirë. A të thiri nënën tem, të vjen këtu të shërben myshterit, e në arrin ashtu bëna ma bet knaqë. Ha? Mirë dhe okej, unë po bona pro kamariere, ama veç përkosisht. E tash kallzon sa e kam pagesën. E, tash për atë sen duhet me prit pak. Te këshyrin e qysh po bëhet pazari, tani masane na del një farë lloj pasqyre financiare, masne na muna me vendos sa edhe qysh. Veç po du me ju thonë që rroga nuk jetë e njëjtë, ajo shkon të rrit. A kupton? Edhe ju nuk keni nevojë mu brengos, se gjejmë si ma përpara e lën veten keq, për që ju lën ju. Qënë ma ju mu një njeri që thot Jamesi ka vjedh, Jamesi ka mashtru, Jamesi ka rrejt. Po ja vjepi shpinë koretin. James, veç një sen ta kish parasysh, unë nuk kam ambinci me ime punu në kafe, këtë sen besoj e din. Mi po pse unë e kam a? Jo, jo, veç të kallzova, ti vetëm ke nalë, më ke lut, më ke garantu, më ke thonë, më ke bo be në kryt nanës, më ke thonë, hajde se unë e të shti, i një këta të ambasadës, unë e një javë rri, punoj qëto sa mos mu sill badjava, qatë minut që më del viza, unë ja theri për Luxemburg. Oj, loqka jam. Po Jamesi një herë fol, kur tha mu kry, u kry, su kry, su kry. Edhe mu. Çka edhe ty? Të njëjtën ma ke thonë, për një javë del viza. Po çka folon të që tash? Kap, mëre që nuk punoni në sen, hajde, maje këto, fshini, që shushini koqit, që u dili, në që të karrika, edhe në shëne në muzikë, çka kjo, jena dol në të pama, po kafe kena në një qipsha, hajde, iha. O, nëntori Shlani, ku je ma nëntori Shlani? Ku kujti, vallaj. A, ki përparu. Jo, po, ki përparu nëntor. Ki hec përpara, ki ka shku jeta qysh ki dash vetë pas miri. Ja, be, çfarë, ja. Po, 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 nëntor. Krejt ka shku fantazi, krejt na fok ishe kon. Je bo ambasadori i Suharekës. Ja, be, ja, ja, jo, mare, kur gjoj. Ej, o, nëntor, a, a je unë? A ki hongër diçka? Jo, pak, jo. Kom hongër pak, po jo, centi s'ta kom, hiq centi s'ta kom. Mirë dita, mos me të pengoj, ja. Tash mos je tu punu në i në qato. Kesh pak tu punu në vetëbesim, po hajde, hajde, ulu. Çka muj me të nimu? Mirëdita. Që mirëdita, u kry kjo mirëdita njerë. Çka muj me të nimu, hoxhë? E para punës, unë jam Musa Zhabeli. Për ty jam zotni Musaja, ose zotni Zhabeli. Çka kjo punë, aq miq, aq miq. Pse jam kënë ardhë me ta marrë njënën me kërë në ditë dashme sa, e mu bo agja jëtu na. Ti koke i anës tonë. Qysh? Po thomë, ti koke Dukagjini, anës tonë. I kohe ti e për djorë ti? A, unë jam nëntori. Nëntori qani sa e ka si bindur. Mashallah, si mashallah, koke si drita. Po, po, mirë, jo, mirë. A, mërë djorë, në gonko. Vendi prej kohit vi unë, edhe vendi prej kohit vjen ti, nuk janë njësoj. Ja, ja, ja. Kjo si me thonë, Ferizaj, Vancouver. E kam marrë vesh. Po. Po s'ka gajle se ti je djalë i ri, e të rijtë edhe gabojnë ka herë, po tu po, tu ngu, qështu mësojnë edhe vinë tu përmisu. Çka po të vy, çka muj me të nimu? Urdhno? Po thom çka muj me të nimu se një kerr punë i kom, a e ti po? A je përgu tash o kjo punë? Po më thot shefi, Jamesi. O, nëntar, po s'bon kështu o djalë, po më mërë se do me na lanë pa punë, do me na qi atë nanë. Se zhagi kisha ngre, dhe në dalit sa rekës së plakin. Fol mër djalë. Zoti Zhavelli, si mund të ndihmoj? A, kështu po. A, po, po, ngëm po djalë i mirë. Unë erdha për me bo një sigurim shëndetësor edhe me ma mush aplikacionin. Po. Kesh ka harroj, edhe i kom do fotografi të moshma, pa merr vesh, a, kur jam konë djalë i ri. Hiç s'o problem krejt nëntori t'i kryn. Vallaj krejt i kry, edhe po të t'i boj edhe krejt, gjithçka në rregull me aplikacion. Sa po e mbohen ato? A i ki për vizë, a i ki për afishe? Qysh tha? Ngom, ngom. A i ki për vizë, a i ki për banderë? Pu, ta thaftë zoti gojën, çfarë banderë, më? I kom për vizë, më se du me dalë jashtë. A po, a? Au, ani, ani. Që kesh pak dhe po t'i boj fotot krejt. A, më se mirë boll jam. Ja, ja, kesh pak, kesh. Më se mirë boll jam. Që që s'boj foto hiq, më more vesh. Hajde, super, hajde një super. Ku ki me shku? Në Tour de France. Jo, e nonë një qipja. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe je gëzune, se mi shti në epët. Më fal, në sa ja nisin këta me punu? Këta dhe t'ja nisin këta më shrapë, tam se edhe emnin vesh që shekije. S'po të kuptoj. Po më kupton të vesh. Mm. Hece, hece në shtë. U mjera me të bona e lashtë. Mirë, më është. Këto s'ki qka kupton, njeri sen s'merr vesh këto. A ta qes një kafe? Oj, zoj. Oh, anë zoj, ta hon shakojnë, ha? Nuk po du me të pengu, merru ti me punë të tua se kom problem, pres un. Me më pengu? Psa kërë të shi këtë bibliotekën kombëtare, a e? Së maj pa ta qes një kafe? Jo, jo, seriozisht, se veç për vizë jam tu prit, faleminderit. Një me, a i ke bo këto dokumentat gati? Pa i këtu që u lypshin në, në aplikacion i kom krejt, Pa de? di. Pasaportët, ty fotografi, ekstraktin e lindjes, ekstraktin e dekës, i bën të krejt që të fotokopje, e merr derën me vetë jashtë në se këta kanë merak me këqy mos kitë bo me ngjia, se hire, një kil kompira, një kil porina sjetla, a i kita në qëtë. Deri të fotografit krejt i kam ama këtu të fundit, seriozisht e kia. Oj, lesh, po të s'po desha sa. Po këta sa dokumentacionin ta lypin, nuk ka qud që ta lypin edhe hajmalin e jastekit. Hmm. Po dhe, mirë e ki. Hajde më një falë çfarë kafe e pin? Jo, jo, seriozisht nuk po moj, se veç kom me i dorëzu dokumentat edhe du na më kthy me njëherë në punë. Se tempo. Ec maj çfarë kafe e pin, kallzo pa çfarë pune. Po dhe zoj, o bre zoj, ndëgjom. Gati jam theve. Më fal, ndëgjom, unë punoj në zyren e arkitektave ma të njoftun. Po, bashkë me ta i kemi bo arkitekturat ma të mira nëpër botë, për rrogë s'po flas se e kom tepër të mirë, plus banesën e kom afër, super. Mas e pas këta në këto që po të vinë me shku në Evropë, pra? Më kanë thirrë me një seminar në Berlin. Që ti Berlin. Mm. A je nxënë? Valla boll. Deri në 4 ora kryt s'un pe çoj për Jo, me po të vete a je feju dhe kështu a je dhënë. Jo, jo. Gose, ma mirë me thonë këtyne që je dhënë. Sa një këta kujtojnë që ti po shkon te frajeri, jo të s'kthehesh mo. Po, unë s'kam frajer. Po mos u bo bre budall. Ngo qët lirinë e keqe? Po e kam ftesën unë. Që ftesën? O, let. Më e kam unë një vëlla. Po, ai merret me kësi përpunim të mishit. A pe di qëta mishin që e bim prej Belgjike? Po. Krejt vëlla vjen të rahaton në sëqok. Del me të. E pe i kafe. Ai kur s'dihet adrenalina i një të ri, vla gjaki, nashta pilqeni, që? E pa një foto. Ja u bjen këtyne foton, tani këta sigurohen që ti kthehesh. Unë me po vetën që kom rahatu qëtë me vlonin, vetit ma shumë si tue. Kjo e mirë, po. Punë, po. Pare, po. E madhe, jo e madhe, s'është qaq veç, kofshën e mirë, po më doket qira. Oj zoj. O, ta. O, po mirë, po folja kafën e amës se s'po. Jo, jo, jo. S'po muj me të ngreh, më fal. Ha. Unë e kam dëshminë e punës që jam tu punu këtu edhe që ajo është e mjaftueshme që unë kthejna, kështu që s'ki nevojë. Pse bre pe ngrin kry qështu se thivi n'akull? Ec bre pije një kafe, ta qes fallin, knaqëm, krejt që ta që tonë ambasad be, bojnë kryet emin, toj që krejt e qëlloj. Hi, urdhno? Që më një ekspres? Espresso i thonë. Një me. Ma qitë më një qasat. Çfarë pe don të gjatë a të shkurt? Kanë. Kafen dhe? Sa më pak llafe motër. Ma qëtë kafen ma vjen, tani në dytën në vetë, çfarë pe don. Haj. A, okej. A, çfarë pe don? A, ti në frëngjisht? A, jo, vetëm shqip. Qysh më foli unë? Ti a shumë kadole. Jo, gjuhën. Çfarë po foli? A, shqip? E çka po mos me kuptu këtë? Ku më në këto? I kish më. E kujt është kjo kafe? E shefit. Urdhnoni, çfarë kafe pe don? E, tash folim. Veç ndo mirë, hapi vesh mirë. Si të ulna unë këtu. Ti as mirë mëngjes, as kurgjë heq nuk më thua. Din se më obligon me ta kthy. E llafi e nxjerr llafin mas ne, mu më kryet truni vogël pa pi kafe. Ti shkon me njëherë, ma bjen kafen ekspres. 70 ja qet një sheqer bile, e përzin, ja hek lugën, as tapo nuk më bjen e pi, tani në dytën, unë py çfarë. A, a me ta pru tash kafen? Që t'ja këti një 70 espresso. Oh, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Për hajr, dhe pas një qelë kafe, në? Je, mo, për kafe, mos mirë dhe vesh për gjotë e slute. Um, një të madhe. Çfarë e pe don? Kumllës. Qysh kumllës? Një kafe të madhe, të lehtë, të nxehtë. S'kuptoj ça ça s'po kuptoni. Sa ma shumë, sa ma shumë që zgat, ma vonë që e sy lule. Aha. Um, një kafe. A, a një dhe që, veç jom tu ja bo espresso në tjellë, pra qasë. Fotot që marrë mi bo. A më pranojsh Facebook e Instagram? Nashta ki naj foto të mirë dhe s'dje me harxhu pare hiq, t'i marr fotot që aty. O, Koli, o, Koli. Fol, që fol. Ashtu, ashtu, ashtu. Ka? Ashtu, veç pak. Fol, që pak. Ti a e orë të mulla perova? O, shef, thash be t'ja, t'ja kursej një 5 euro se nashta s'ka pare hiq, ej. Për me a, ti je jo në ty 5 euro për rrugës? Ti e lupa. More, pa të më mshit minus, more, ej. Kap, more, puna që duhet, thjell mu pak se kur ta fute, di këtë rënë qafë dules qes. Jo sa tjerë. Më falë se s'po më la shefi më t'i bo pa pare hiq. 10 euro të bo në krejt. Qysh dhe, po 5 po shkun te dera. Shko? Te dera po shkun 5 euro fotografimi. A si një dy veta? Jo, t'ja po më që që në vetë. Më falë se kejt topin më kju. Cilin top? Po thom barabarin, ma ki hup krejt. Çu, çu, majmun, çu, del tha dhe të, hajt. O, shef, unë qëtu po naftë, me dal jashtë, më dhina krejt. O, çu, dilim jashtë, po thëm, hajt që e shko blej dhe sakuzat e të. Ec. Një dita dhe njësh. Unë me buzëqesh pak. Ah, shef, shef. Ah, shef, ti mu po dush me qitë jashtë, që kësaj m'ja sill vetë. E, majmun, ec, të është pak edhe. E di ciria? Çu dilim jashtë, o majmun, jashtë dilim. Kush kujt i thot? Amerikani Gjermanit, po dilim jashtë. E shqiptari shef? O shqiptari ta qif, no. Më në falë. Jashtë. A i keni më mend në krye ju, a s'i keni? Ora 8 e 45 minuta është. Qetëso, zotni. Çfarë qetësuni mërë? A di ku më ka shku tensioni? Në qiell ma keni çu tensionin. Unë me u prit 45 minuta juva. Shko është kjo punë, është? Zotni, qetëso se më duhet me ta thirë sigurimin. Sigurimin? Thirre mërë, thirre po unë kom qef mi taku ata. Ibrahim. Lule, hajde kjo. Nuk kena sigurim Lule, mos na po problem, hoj Lule. Shumë është mërë kjo punë kështu? Zotni, Urdhno. a po kalon ka sporteli jam kënej? Hajde se kjo qika nuk është diçka mirë, ju ka ndodhë diçka prom, një farë vërshimi, një farë jau ka marrë këtë shpinë, heku Lule. Jau ka marrë shpinë, në përmi tavolina kështë flejtë të shpia vllau kësane. Merru me diçka tonë, zotë Lule. A bën dokumentat? Po, po, që, që, me po, që. Që, urdhno. Mm. E, kur muj me marrë vizën? Ka dalë se janë dhe procedura njerë që do të më krysh. Procedurat më larit. 45 minuta mi këni hubla. Qëllimi vizitës për zonën Schengen? Në gëmë kodjoni mirë. Unë mu në korrik kom me shku në Tour de France, ciklizëm. E kam marrë vesh. Po s'ja mora vendin e parë Kosovës me apru, mus më së më thuj, po mutërëm. A e ki për vete a për nipin? Për vete mërë çfarë nipi, shkajnë me këto pyetje ju për dëshit me tranu mërë vlla. Në gëmë ko, a ki ni najherë për Musa biciklistin e Gjakovës? Ja. Ja, ja, po ku ki më një mërë vlla, ku ki më një ti? Po ati e ri. Ju, a di për kom nini? Nini për që ata që dalin në televizion, e sallanitën në binë aty, bërce, mërce, bërce, mërce, për që ta nini ju. Për njerëz të rëndësishëm ju nuk nini. Po s'kini pa ju, se s'ju kam mësu kërkush. Ju a di shka dini ju? Ju dini do loj kapuqash, kaquqash, më shku, mi të lisin, i ro lisit me kry. Po, për që, që do lojnë e dini ju? Dini më shku mi mytë kunatën me gurë, që li pi mytë i pari. Ka dini ju për Tour de France? Ha, ta kum pa qerë kur thash Tour de France. Si me ta nxjerr shtekerin për stujes. Mete. Tash e bëf ditën e mirë, e vi ma vonë për vizun. Po ka dalë se duhesh eh, sigurimin me pa. Pa, pa, pa sigurimin e kom të kushit. A ma bojsh një bambi? Porosite te kamarierja. Cila o kamarierja këtu? Ti a peshe që veç dy jena, normal që kjo. Më fal. A pi thush kësaj shoqës tonë ma bo një bambi? Zemër bonja një bambi. Që? Ose jo prit, boma një... Një qka? Një boz. A ki një boz? Se o i mirë për gji. E, e limonadë? Jo, a? A ki një hashaf? Jo. Jo, se hashafa o e mirë për vetbesim. Super. Ngom, long dudit a kini? Jo. A kini salep? Jo. Shampite? Jo. Boma një bambi që jaro. Banja një bambi. Sikoretini është i musht me vegetacion. Ani qysh bëhet ka moji. Yyyy, gjelbrim, krejt. Qysh moj zoj? S'po të kuptoj, krejt pasaportën e kom të musht me viza, s'di pse me ma refuzu. Kanjëherë munohesh e munohesh e kur s'ta don, s'ta don hiç. O jo, nuk po të them me më qitë fall, se fall për fall më qiti ajo tjetra atje. A të thashë e gëzune që s'ki unë. Po ti po du me ma tregu arsyen zyrtare pse ma kini refuzu vizën mu. Ti ja the që pasaportën e kom të musht me viza. Po, thash. Edhe? Edhe, çka? Ku me ta qitë vizën? A kjo është arsyeja? Po. Po ke mujt muj me më tregu sot në mëngjes kur erdha, me më thonë, zoj nuk paske faqe të lira në pasaport, edhe m'i more paret edhe më tha krejt në rregull jena. Vonë e kom pa. Po e ke pas muj numrin ke mujt me më thirrë? E kom lanë asgjo. Dreq ju hongt me ambasade me mu bashkë që vi këtu. Po e gëzune? Shpeloj për Mevlanin, vllavit. Hiq mu moj qafa, Allah hige. Ah, Mevlan të dhisha na fakën, ha. U, hajde gjejmë se është si vera. Ja, qiti se. Që shemi? Se. Lulja? Mirë, mirë, Lulja, që shë bëndë agentura? Mirë, po ecë, po ecë. Që e të? Kështu. Mm. Po ardhë me të zaki, qëtë, e thashë, ashtë ta kështë mujtë me i kry punë. E, më tha, e, që që tha që, si të më kryn punë, më shumë dorë me pi kafe. Me në thashë shumë i bashkë, edhe... Hiq ma këtë ftyrë për këtu, se ta nuk, po. E, e pra, nëse më shtemet, bo be, po hajtë... Po, hajtë, po, hajtë, hajtë. Hajde tjetre. Që më nështë në ardhë këtu? Ja, jo, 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 që, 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 Hajde vash nga Dukagjini, a? Jo, pse? Po jo, ashtu e po ta përshtypjen disi më duk që jeni nga Dukagjini. Ë, dokumentat. Ti po s'ke kafe, a? Së më rëfën në rrugë, e jam. Ku, ku, shka? Po më e që vizë? Që pesh? Po, bel, ha bel. E, po lodhë është ti? Ja, bravo, lodhë, ja vetë. Kom një farë ngarkese psikologjike myti koma. Mos më po, s'më në shina më shekë mrena, pa diell si pa cova. Ditën e mirë, po. Ditën e mirë? Ha, mora? Është më i ku shkonin rrotë somës.